Klinikat shëndetësore të Gjermanisë kanë shprehur interesin të jashtëzakonshëm për infermier në Kosovë, ku këto ditë në Kolegjin Heimerer në Prishtinë po qëndrojnë delegacione të ndryshme nga Gjermania, të cilat kanë intervistuar studentët e këtij kolegji për matjen e kompetencave të tyre se sa janë të gatshëm për tregun gjerman. Friedrich Heimerer, pronari Heimerer Schule në Gjermani, e që është njëri nga pronarët e kolegjit Heimerer, tha se ka ardhur në Kosovë për t'ju siguruar studentëve vende të punës. Çdo vit vi këtu me partner që kemi në Gjermani për t'ju ofruar studentëve vendet e punës. Ne fillimisht bëjmë intervista me studentë dhe pastaj ata që dalin të suksesshëm ju bëjmë kontratat e punës për tregun gjerman dhe në institucionet gjermane. Studentëve të grupit të parë që kanë qenë më të avancuar me gjuhë gjermane, me 8 prej tyre i nënshkruam kontratat, 2 prej tyre duhet ende të avancohen për të arritur nivelin që ne po kërkojmë. Pjesa tjetër kanë thënë se duhet të bisedojnë me familjet e tyre për kushtet që janë ofruar nga klinikat gjermane. Petrit Beqiri, drejtor dhe themelues i Kolegjit Heimerer në Prishtinë, deklaroi se këtë model të arsimit shëndetësor për infermieri e kanë sjellë në Kosovë dhe kanë krijuar partneritete të qëndrueshme me institucionet e Gjermanisë. Ne filluam punën para 8 vite që të themelojmë një institucion të arsimit i cili për bazë ka një model të arsimit gjerman. Kjo u bë me qëllim që të kemi një institucion arsimor kredibil në vend i cili mund të ofroj arsim dhe përgatitje profesionale që i përgjigjet tregut të Bashkisë Ndërkombëtare, gjithsesi tregut gjerman. Në fakt ishte themi një iniciativë që donë të shumë elan, donë të shumë punë, donë të shumë përgjithësi. Mirë po qëllimi ishte i qartë, vendi të ketë një institucion të arsimit lartë, kredibil, dhe të krijohet një partneritet me këtë vend, do më thonë me Gjermanin gjithsesisht me vendet gjermanfolse. Këtë filluam me një partner gjerman, i cili kishte një institucion të tillë në Gjermani, kishte një përvojë 40 vjeçare tani më në arsimim dhe filluam që të ndërtojmë një partneritet të qëndrueshëm me Gjermaninë dhe këta partner të jenë pjesë e përgatitjes profesionale të studentëve tanë. Leonida Thaçi e diplomuar në Kolegjin Heimerer dhe pjesëmarrëse në programin e PAK-ut për arsim dhe karrierë, i cili mundson punësim në Gjermani, tha se ka arrit me një klinikë gjermane marrëveshje për kontratë pune. Tani më veç se dhe kam nënshkruar kontratën për punë në Gjermani, në klinikën Palatina Care në Heidelberg të Gjermanisë. Shumë mirë, është një mundësi shumë e mirë për punësim në Gjermani, pasi që kemi qenë edhe në vizitë, kemi pas spitale të ndryshme dhe kemi pa që puna në Gjermani në spitale bëhet mjaft mirë. Ndërsa Michael Payne, udhëheqës i personelit në një institucion të kujdesit intensiv, Palatina Care në Gjermani, tha se duke pasur parasysh se Gjermanisi duhen mira persona në infermieri, kanë ardhur në Kosovë në Kolegjin Heimerer, duke pasur parasysh se është standardi i një shkollimi me ato në Gjermani. Për intervistat që kemi pasur deri tani, kam pasur reflektim pozitiv për studentët që kam intervistuar deri tani. Gjuha gjermane i plotson standardet që ne i kërkojmë, pra ka gjuhë shumë të lartë infermierore dhe janë të gatshëm të integrohen në institucionet gjermane. Andaj mendoj se do të kemi bashkëpunim afatgjatë me Kolegjin Heimerer. Naime Brajshori, dekane e infermierisë në Kolegjin Heimerer, theksoi se studentët pas diplomimit bëjnë punën në Gjermani si infermier profesionist të fushës dhe marrin paga sikurse kolegët e tyre gjerman. Ne si institucion ofrojmë programeve të studimeve në fushën e shëndetësisë, mirë po aktualisht programi i infermierisë është një ndër programet më të kërkuara për institucioneve gjermane, dhe ata kanë mundësinë që fillimisht me pa nivelin e shkollimit studentëve, pastaj në bazë të nivelit një herë i përcaktojnë studentët të cilët do të shkojnë për praktika në institucione gjermane shëndetësore, pastaj do të shkojnë të angazhohen gjatë verës për punë sezonale, ku kanë mundësi për 3 muaj me qëndru atje, me përvetësu gjuhën, me pa se cilat janë kërkesat e institucioneve gjermane dhe pastaj kthehen prapë në Kosovë, vazhdojnë studimet, pas marrjes së diplomës, ata kanë një vend të sigurt punës në institucionet gjermane atje.
dikon 30% e studentëve të kolegjit tonë ndjekin kurse intenzive të gjuhës gjermane, 70% e studentëve tonë ndjekin kurse të gjuhës gjermane, po që nuk janë intenzive. Elira Zylfiu, studente në kolegjin Hajmërë, studion infermierinë e përgjithshme dhe ndjek kurset e gjermanishtës me programin për arsim dhe karrierë, që pas kalimit të testit B2 të gjuhës mund të vazhdohet në kontrata pune në Gjermani. Sot kisha intervistën me 2 klinika gjermane, të cilat janë të interesuara për neve si student të kolegjit Hajmerer, për me vazhdu punën, edhe pse jo dhe studimin e më të tjeshëm atje. Unë ndohen shumë të kënaqur me neve, mendoj që niveli i programit pak, që mban kurse këto, na ka dhënë mundësinë më përgatit me nivel gjusor të mirë, të mjaftueshëm të mirë, që me ju pëlqye edhe klinikave gjermane. Disa prej kolegëve të me, veç kanë marrë aprovimin për kontrata, presë edhe në kontratë, mendoj që kam qenë mirë në gjuhë edhe në prezentim, tani mbetet shihet. Synime jam edhe po mendoj i shumë kolegëve të me që janë në kolegjin Hajmerer edhe që janë në këtë program, është për të punuar në Gjermani. Kolegji Hajmërë ka një kuadër adekuat dhe të mirë kualifikuar të mësimdhënësve edhe prej Gjermanisë.